E ka dramë me tre akte, ti foli kam, për po, aktin e tretë. Po, vim vetëm te akti i parë. Me sa kuptoj unë, ka disa forca që kanë dalë nga Partia Demokratike, që jeni ju, Partia e Zotit Muslim Urizi, dhe ndonjë tjetër, të cilat bashkohen nga nevoja për ndryshim, nga lufta frontale ndaj 13-ve të politikës, ose 12-ve dhe një më pak të madhi, që është LSI-ja. Pyetja që unë kam është, nëse në analizën time politike, ju keni influenca lokale. Zonja Topalli, pavarësisht se thotë do të kandidojnë Tiranë, unë e prisë se kandidonte në Shkodër, po ndoshta është çështje llogarie, mandatet e pakta që nxjerr Shkodra e të tjera. Përse pyetja që kam unë është nuk bëni një listë ku të ketë shtrirje kombëtare, po secili prej jush me influencat e veta lokale, zoti Murizin Lushnjë, ju në Tiranë, Zonja Topalli, ku të bëni një listë të përbashkët. Dhe secili të provonte veten në mënyrë se kuptova, secili nga një listë përbashkët apo të gjithë bashkë një listë? Gjithë një listë përbashkët, secili të provonte veten. Po kemi rrugë tjetër ne, po duket se je i paqartë për ligjin. Ne nuk kemi rrugë tjetër. Në rast se ne do jemi në një sport, ne kemi vetëm një mundësi. Dhe kjo është lista e përbashkët. Përndryshe, pra, secili është përbashkët. Endri, po ju pyet, a keni të zotin Murizin në pjesë të idesë tuaj, zonjën Hajdarin, mbase pra të gjithë njerëzit që janë larguar nga Partia Demokratike për arsye të ngjashme, apo të ndryshme me tuajat, po që thotë ka një qëllim përbashkët, pa të deklarim të largojnë dy liderët kryesor politik? Tani, unë mendoj që ne nuk kemi luksin që të përjashtojmë askënd nga mundësia e bashkëpunimit në rast se përmbushen këto dy kushte që janë thelbësore. E para, që është ndryshimi, ajo që ne kërkojmë pra, dhe e dyta, lista e hapur. E keni tentuar, pra, keni biseduar? Të gjitha ato partia, apo forca politike, apo ku e di unë edhe shoqata ndoshta, edhe personalitete ndoshta, që kanë këtë lloj qasje politike, ne sigurisht nuk kemi asnjë interes pse ti refuzoj. A ka zoti Murizi këtë qasje të njëjtë me ju, apo nuk keni patur mundësi të diskutoni deri tani? Kjo është një pyetje me zotin Murizi. Ne kemi diskutuar, ne kemi diskutuar, po kjo nuk është një pyetje për ne, domethënë ne sigurisht nuk mund të marrim asnjëri me as duke lutur, as duke me zor jo, po kjo është një çështje që a jemi ulur? Jemi ulur me këdo dhe do ketë edhe faktor tjerë të sigurt. Kush? Do ketë edhe faktor tjerë që do t'i bashkohen kësaj ide si pas me e të paktën. Unë ndjej që do ketë edhe faktor tjerë. Uroj shumë që të mos druen, sepse kjo është... Kur është afati fundit të sionë, kjo është mullon dhe kjo që zënë? Ka ko pra dhe. 24 shkurt paktën? Dhe 24 shkurt. Paktën dheri 24-25 shkurt, shu që ka ko dhe atërë. Kjo, unë nuk besoj që është thelbi këtu. Nuk është këtë thelbi. Jo, e kemi të akti dytë thelbin besoj. Jo, ku është thelbi sipas jush? Nuk është thelbi tek një listë, tek emrat, tek oferta politike? Ju duhet bëni diferencën, se ju thoni që Shqipëria po lëngon bile apo Partia Demokratike po lëngon. Lëngata e Partisë Demokratike me gjithë dhimbjen që mund të kemi. Kush po thot? Të sokas kush? Vini fjalën ngoj që si kemi thënë. Asnjë nga ne tre. Për vendin po, demokracia po, më vjen se demokracia demokratike po pa socialiste, nuk është më demokratike përndasaj. Jo, ideja është demokracia është një fjalë patetike, po standardet, le të themi, Shqipëria janë vërtet vetëm partisë demokratike, nuk do ishte një gjë më madhe, kurse lëngata e gjithë ambientit demokratik, pastaj është një gjë shumë e rëndë. Ajo që unë do doja të theksoja është që ne, pavarësisht skepticizmit që unë e respektoj, që mund të ketë ndaj nesh, edhe ndaj pritshmërive më të vogla se sa që mund të jetë rezultati jonë, apo edhe dekurajimi që mund të bëjnë kundërshtarët tanë politikë që ne kemi tash më të shpallur, ne prapë se prapë jemi e vetë një shpresë dhe e vetë një risi e këtyre zgjedhjeve, që Shqipëria të bëjë një hapë sa do të vogël drejt ndryshimit. Pse? Sepse në rrasë se ne nuk do të ishim gjallë, nuk do të egzistonim sot, Shqipëria do ishte në një stagnacion absolut. Pra do të ishte pa asë një dritare dhe pa asë një shpresë. Pra do ishte në një kënet, si që ishte në vitin 2013, 2017 dhe 2021. Nëse Rri Rama në pushtet e stagnacion? Jo, pritëm. Nëse iken...
tani, është stagnacion? Tani, agro nuk më komplekson më më dhe. Jo fare, unë bëj pyetje. Unë politikë s'kam pas parasysh e më përveç. Kontributit që ti jep tani, në dy rastet. Udhëheqësi fundit. Si ndikon ndaj stagnacionit? Udhëheqësi fundit që unë kam pas frikë, po nga që vdiq shpejt, më në spata dhe ata koqë, po më kisha aq frikë. Ka dy mundësi, që të bije Edi Rama nga pushteti dhe të bëhet Lulzim Basha kryeminist, ose ngel Rama kryeminist dhe ai. Po thojë një gjë të bukur, po thojë një gjë të bukur. Ju ku kontribuonin këthe me kund me. Le ta mbaroj se të përgjigjem. Po thojë një gjë të bukur. Po thoja që në rastin e. Po na lënë vetë gjykim sa e bukur është. Po në rastin e nuk do ekzistonin, atëherë do të ishin vetëm ata tre, që sërish do ndanin tortën e pushtetit, dhe do ishte një, që të themon dy, një deja vu, edhe 2017 dhe 2013 për do. Po këndi shonë ju nga bëmblu, shumë bërë në kopi? Do ndryshon dhe vetëm lëvizja e LSI-s. Tani, ne kemi hyrë këtu, që ta trondisim pak. Nga themelet, a do mundesh opozita, apo do të mundesh Rame në astrit, të më qartë sotim? Tashi, unë, me thënë drejten, dua që ti fshi të dy. Pastaj fiton ti, ti bësh forcë mallore Shqipërisë për ta drejtuar Shqipërinë dhe për të dhënë Shqipërisë standarde. Atë do ja lëm shqiptarët.